Por jetojnë në zemër. Një nga ato plagë është edhe zemra ime, që unë e kujtoj djalin tim çdo ditë. Më ka marrë malli, më ka marrë jeta, nuk mundem dot pa tim bir. Është arma e vetme që unë e kam në jetë. Nëse kjo video do të mbrijë në duart e tua, do të thotë se zemra ime nuk mundi të t'i thoshte më këto fjalë ballë për ballë. Prandaj po t'i lë të shkruara, me shpresën se një ditë do t'i lexosh me zemër të bardhë. Kur të mora për herë të parë në krah, premtova para Zotit se do të bëja. Përshëndetje të nderuar zonja dhe zotërinj, përshëndetje të dashur miq, ja ku po ritakohemi sërish së bashku me mua Tiron Alilin. Jam këtu pranë jush për të ndarë letrën e radhës, një letër që në fakt më ka emocionuar, një letër që nuk e prisja që do më mbërrinte fillimisht në redaksinë time. Janë fjalët e një nëne, janë lotët e një nëne, është një realitet i hidhur në fakt nga nëna për fëmijën e saj. Çuditërisht nëna nuk harrohet, por ja që ka njerëz që edhe harrojnë dhe nuk e kujtojnë nënën fare. Letra fillon kështu. Ka dhimbje që nuk bëjnë zhurmë dhe ka plagë që nuk shihen në trup, por jetojnë në zemër. Një nga ato plagë është edhe zemra ime, që unë e kujtoj djalin tim çdo ditë. Më ka marrë malli, më ka marrë jeta, nuk mundem dot pa tim bir. Është arma e vetme që unë e kam në jetë. Nëse kjo video do të mbrijë në duart e tua, do të thotë se zemra ime nuk mundi të t'i thoshte më këto fjalë ballë për ballë. Prandaj po t'i lë të shkruara, me shpresën se një ditë do t'i lexosh me zemër të bardhë. Kur të mora për herë të parë në krah, premtova para Zotit se do të bëja gjithçka për ty. Nuk kisha pasuri për të të lënë, por kisha një zemër me plot dashuri. Të rrita me shumë mund, me djersë dhe me net pa gjumë. Kam kaluar net të tëra zgjuar pranë shtratit tënd kur ishe me temperaturë. Kam qarë fshehurazi që ti të mos më shihje në thelb mua të dobët. Kam hequr dorë nga shumë ëndrra të miat vetëm që ti të mos të ndjeje në të vërtetë mungesën. Më kujtohet kur ishe i vogël dhe vrapoje drejt meje duke më thënë: Mami, mos u mërzit. Kur të rritem do të kujdesem unë për ty. Unë buzëqeshja dhe të përqafoja fort. Nuk më duhej asnjë gjë tjetër në këtë botë. Pastaj u rrite, u bëre burrë, ndërtove dhe jetën tënde. Dhe unë në thelb u gëzova më shumë se kushdo. Çdo sukses i yti ishte sikur ta kisha arritur unë vetë atë sukses. Kur të shihja të lumtur, harroja të gjitha vuajtjet e mia. Por dalëngadalë telefonatat u rralluan. Vizitat u bënë gjithnjë e më të pakta. Fillova ta ndëgjoja zërin tënd vetëm në kujtimet e mia. Çdo herë që telefoni nuk më binte, i thosha vetes se realisht isha e zënë. Nuk doja të mendoja se më kishe harruar në asnjë mënyrë. Çdo mëngjes hapja perdet dhe shikoja nga rruga. Sa herë që e dëgjoja një makinë që ndalonte, zemra mua më rrihte fort. Thosha me veten, ndoshta erdhi djali im. Dhe unë mbyllja derën me zemrën pak më të rëndë se një ditë më parë. Shpesh gatuaja ushqimet që të pëlqenin kur ishe fëmijë. Tavolinën e shtroja për dy veta. Prisja deri vonë. Pastaj e hiqja pjatën tënde dhe i fshija lotët që të mos t'i shihte askush. Nuk jam zemëruar kurrë me ty, bir. Kam qarë, po. Por jo nga inati. Kam qarë sepse më mungoje. Më mungonte zëri yt, përqafimi yt, hapat e tu në këtë shtëpi që dikur mbushej me të qeshurat e tua. Ka pasur net kur nuk më zinte gjumi fare. Merrja telefonin në dorë dhe doja që të të telefonoja. Pastaj e lija përsëri. Mendoja se ndoshta ti po pushoje. Ndoshta ishe në punë dhe ndoshta kishe hallet e tua. Një nënë gjithmonë gjen arsyet për ta falur fëmijën e saj. Kur vinte ditëlindja ime, nuk prisja dhurata, prisja vetëm të dëgjoja zërin tënd që të më thoshte: Gëzuar ditëlindjen mami edhe sikur të zgjaste vetëm një minutë. Do të më mjaftonte për të buzëqeshur gjithë jetën dhe gjithë ditën. E di që jeta është e vështirë, e di që ke përgjegjësi, por më beso bir, asgjë nuk më dhemb më shumë sesa të ndihesh e harruar nga fëmija që ke rritur me gjithë shpirt. Megjithatë, unë nuk reshta kurrë së luturi për ty, çdo mbrëmje i lutesha Zotit të të ruante, të të jepte shëndet, lumturi dhe jetë të gjatë. Në lutjet e mia nuk kërkova kurrë që të më ktheheshe mua. Kërkova që vetëm ti realisht të ishe mirë. Nëse një ditë ndjehesh fajtor, të lutem mos e mbaj atë peshë gjithë jetën. Unë të kam falur para se ti ta kuptoje se më kishe lënduar. Kështu është zemra e një nëne. Ajo nuk di të urrejë fëmijën e saj. Kam vetëm një dëshirë. Mos e përsërit gabimet me fëmijët e tu mund të si m'i bëre mua. Duaji, dëgjoji dhe mos harro kurrë ata që të presin në shtëpi. Koha ikën shpejt dhe nuk kthehet më. Kur të hysh një ditë në këtë shtëpi, e të mos më gjesh duke të pritur te dera, mos qaj për kohën që ti e humbe. Më kujto me buzëqeshje. Kujto duart që të ledhatonin, flokët, zërin që të këndonte ninulla dhe zemrën që në thelb rrihte vetëm për ty. Edhe nëse nuk jam më pranë teje, dashuria ime do të ndjekë kudo. Një nënë nuk pushon së dashuri as kur largohet nga kjo botë. Mos harro kurrë për mua, do të mbetesh gjithmonë ai djali i vogël që më thërriste mami dhe që në thelb më përqafonte fort. Të dua më shumë se fjalët mund ta shprehin dashurinë time. Të dua më së shumti se çdo gjë në këtë botë. Në fakt, këto janë fjalët që kjo nënë i ka shkruajtur për djalin e saj.